Në këto momente do lidhemi me korespondentin e Report Televizion në Durrës, Artur Korriku, pasi policia ka kapur një furgon i cili ishte në drejtim të Italisë, por shkapur edhe në traget me sasi të konsiderueshme me armatime. Por për më shumë kemi Artur Korrikun që do të na raportoj detaje më të rëndësishme. Mësohet se furgoni ka qenë me targa angleze, janë sekuestruar pistoleta dhe ishte në momentin që po imbarkoi në tragetin e Durrës Ancona. Ajo që dihet në këto momente është se ka qenë me targa angleze ky furgon, por ndërhyrja dhe kontrolli policisë ka bërë të mundur edhe kapjen e armatimeve. Artur, të përshëndes, jemi drejt për së drejti, çfarë mund themi në lidhje me këtë zbulim më të fundit të policisë kufitare në Durrës? Përshëndetje, duket ka qenë një informacion i marrë nga burimet e policisë, lidhjet që ka ajo, ose si që quen këto nga metodat inteligente të policisë, i cili ka bërë bedie si pasi informacione se në port po të nëtonë të kalonin në armë për matan Adriatiku i parë në drejtim të Italisë, dhe kjo ka bërë që t'i bëhet shenjë në vijën e dytë një furgon me targa anglese që të ndalonte në vendin e kontrollit, pikërisht në terminalin e tragedeve në hyrjet të tij dhe të kontrolli, si mas informacioneve që kemi drejt ashtin nga burimet të sigurta të portit, është gjetur një sasi armative. Bëhet fjalë për armë brezi, paktën këtë, kjo më është konfirmuar, pistoleta, bëhet fjalë për 8 copë pistoleta, të cilët do të, më pas, furgoni do të imbarkohen në tragetin e linjës Durrës Ancona, sepse ai është në hikën këtë orë nga porti i Durrësit, dhe më pas duke disë cili ka qenë destinacioni final i tragedisë, për të da mësojmë këte pasi të marim vesh më hëllësi lidhur me armë, lidhur me këte informacion të minutave të fundit. Kuptohet që është sekuestruar sasia e armëve, furgoni është në territorin e portit nën kontrollin e policisë dhe drejtuesi i furgonit është shoqëruar për në mjedisit e policisë së portit të Durrësit, dhe më pas dokumentacionet i kaloi policisë së qarku të Durrësit për veprimet më të tjera, sepse kjo është procedura. Pak a shumë ky është informacioni lidhur me kapjen e kësaj sasi armësh në portin tar të Durrësit, dhe pres që të marrë informacionet të tjera më të freska për të saksuar më mirë edhe cili është drejtuesi i furgonit, cili ka qenë destinacioni përfundimtar i tij, pra për ku ishin nisur këto armë dhe të çka kalibri ishin, a kishin apo s'kishin municione, me vete e të tjerë detaje që kanë bënë me këtë lajm. Artur, faleminderit për gjithë detajet që përcolle edhe në studio. Faleminderit.